në program, nuk e pjesë të tregu, në kam gjithmonë shumë preferuar, së dëmonë s'ku më vijen miqët e mija, ata cilët vërdet i dua dhe i kam shumë gjanë. Êshtë edhe kjo vajza që kemi tani në program, ti nuk e një? Nga televizori. Personalisht, personalisht. Takimi është për herë të parë, këshu. Nga televizori të njohë. Bë, këshu ka jo. Kjo është takimi unë i parë fizik, po zdojeti fund. Unë mendoj që nuk dhe. Kamila, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Faleminderit shumë që erdhe. Shiko, e di që është më vështirë ndonjëherë me miqtë të tu. I kam thënë Kamilës shumë herë që përpara, që në dhjetor kur kishte festivalin, në fakt ishte më se e kuptueshme, sepse provat edhe bën çdo gjë kanave për kohën e vet. I thash, lutem hajde në program sepse kemi kaq shumë vite miqësi dhe duhet kemi, kjo është intervista jone e dytë. Ta keni një kujtim pse jo? Po se s'di. Pra, ta kemi edhe një për fëmijë. E di, është shumë e vështirë. Një kujtim për fëmijët. Kur ata të rritën, ja, ku kemi qenë bashkë në një intervistë. Ja, kemi qenë kështu në një intervistë. Kam shumë qejf që ti thua atë postulatin. Patjetër. Patjetër. Që kam i lajmë ritan. Absolutisht që po, për gjithë ata. Ne kemi për gjithë ftuarit, po sigurisht. Për disa. Jo, nuk ka gjë. Thjesht do të ndjekim një klip tani dhe për gjithë ata të cilët kanë jetuar poshtë gurit, në shpellë, në Hën, Jupiter, Mars apo ndonjë univers tjetër paralel, ja kush është Kamila Islamaj. Kamila Islamaj është këngëtare e njohur e muzikës live. Ka nisur studimet për piano që në moshën 5 vjeçare dhe paralelisht ka marrë pjesë në eventet muzikore të qytetit të saj. Pjesëmarrjet e saj në festivale të ndryshme dhe mjaft të rëndësishme në vend e bën Kamilën një nga këngëtaret më profesioniste të kohës. Në vitin 2014 mori pjesë në Edhet e së premtes. Në festivalin e fund vitit ka marrë pjesë disa herë me këngën Gjëra të thjeshta në 2009. Jetova për të dy, mbi yje, e së fundmi edhe me këngën Më ngjyros në 2019. Së bashku me Orgese Zaimin më 1 qershor 2016, Kamila publikoi videoklipin Lëviz me mua, një këngë që i dedikohet personave me sindromën Down. Sot ajo manit me fushinë veçantë të zërit, duke përcjell energjinë që e karakterizon në shtëpit tona në përmjet forcës së muzikës. Kami, kjo e ti? Nuk e di, e keni reguluar shumë. Jo, nuk e faj që i thua kjo e ti, se ka jo foto, po pas ke patur sa kile ti. I kam pasur disa kile, kur kam qenë e vogël dhe kur jetoja akoma në Korçë. Në fakt, jo vetëm kur jetoja akoma në Korçë, se te ajo pjesa videosin e vepa, mën isha 15 vjeqë dhe vija nga lakërërët e mamë. Kështu që është më se justifikushme dhe ma dje kisha shumë pak faqe në krasi me qfar hajë. Ja, dhe ma nuk li e dukur ndo njërë shumë është ndosh, me njështet duhet të në që vitet e fundit jenë në super perfekcion, ndosh të dhe për palestrën. E fillova vetë në fakt, se e fillova me palestrën, dhe rëzova një 5-6 kile që unë doja të rëzoja, po pasaj vendosa aparatin odontojatrik, që nuk më ndimoj fare në këtë pjesë, sepse e ma bëri shumë të vështirë pjesën e ushqimit, kështu që unë dopsova praktikisht 16 kile. Shumë ndosove, vërtet. Tani jam shëndoshur pak, jam relativisht mirë. Ja shumë mirë. Edhe ndo një kile do kisha dashur ta mirë, apo është pak e vështirë ta që për të marrë kile, se është aqe vështirë për të rëzuar, sa e vështirë është për të rëzuar, aqe vështirë është dhe për të marrë. Gjero një korçare, sa e vështirë është për të rëzuar. Po jo, sa mirë, jo, më habitin ta njëzë që tonë që është e vështirë për të marrë, pëse s'funksionon me mua nuk e di, nuk e ushqime dhe shumë. Ti e versioni ati njëriot që dhe ujë pi dhe të gjithë që më... Ja, ti më kupton, ja. Ti më kupton. Palese, ke ngrën botën edhe palese. Valahi! Kam ngrën më për lehise, lehise. Që të patëllim që nga fëmjërija, si ka qënë, do me të na, ka qënë një fëmjërija bukur, ke lindur në Korçë, është nga qytetet më të bukura të Shqipërisë praktikisht. Pasioni për muzikën, me sa di kur ke qenë 6 vjeqe, ke dash të bësh balerin, po pasaj ëndra, me t'i në sërtaj. Unë, për aqë ko sa mbajmën dhe vetën time, mbajmën dhe gjithmonë që kam dashur që t'jem brënda spektaklit, brënda koncerteve, në mos duke kërcyër, duke kënduar, në mos duke kënduar, duke irën pianos. Unë zjodha vetë që të studioja piano, kërë isha 6 vjeqë. Por është se prindit e mi nuk donin, sepse motra ime që është 4 vjetë me madhe se unë, i ishte në shkollë në muzikës dhe e panë se sa e vështirë ishte.
edhe vendosën që më mirë mos ta bënin këtë hap për mua, sepse ishte shumë e lodhshme. Po nga ana tjetër unë e kisha ndarë me mendjen time që do shkoja te shkolla e muzikës. Shkova atje, bëra konkursin, dola e para. Më futën për violinë, unë nuk doja për violinë, se unë kisha ndarë mendjen që do bëhesha pianiste, mua më pëlqente piano dhe kjo ishte diçka që isha kështu e shëndetshme me ca faqe të mëdha, shkova vetë ke drejtori. E kapa dhe i thashu nuk dua të studia violinë, dua të studia piano. Dhe ai thjesht më pak dhe tha, po ti me këto faqe ku duash ti të shkosh? Sa e bukur. E bukur shumë kjo. Dhe kështu ndodhi, unë fillova piano, pastaj ngadalë kur isha 10 vjeç, do më thëmë tipet 2-3 vjetë më mbrapa, filloha dhe të këndoja, të festivalit të fëmive, po për pos koreve që unë isha, sepse e kam, më kanë mbajtur mami dhe babi, jo vetëm mami dhe babi, po dhe vetë dëshira ime, do më thëmë, më kanë mbajtur gjithmonë të zënë me pjesën artistike. Tani, më sjeroj një gjithë se nuk e kam shumë iden, që ti jesh muzikante, duhet kesh pa tjetër zë, si e zbulove ti? Që ti jesh muzikante nuk duhet të kesh patjetër zë, që ti jesh instrumentiste nuk duhet të kesh patjetër zë. Duhet të kesh një vesh muzikor të mirë. Të mirë. Unë kisha dhe kam këse veshë muzikor të mirë, dhe pra që kosa, dhe më dhe nga anë tjetër, pastaj fillova që të punoja me zërin. Kisha profesori im i solfejgjit e daloj që unë kisha zë për të kunduar e daloj. E pas kemi të bëjmë, të gjuhë kemi. Dhe filloj, u futa në korin e shkollës, dhe nga dalë fillova të dilja si soliste, dhe një kohës ishë në korin e shkollës, unë isha dhe në korin të kishës. Dhe i bëja të gjitha, do më thënë, i alternoja. I was keeping myself busy, do me. Shumë mirë, më mirë s'ka. Shiko, unë duar ndalim pak një etapë tjetër, faktikisht, se ti ethet, ose li ta qënë këto kompeticionet muzikore, jo vetëm ethet, sepse ethet do flasin pak më specifikisht, por edhe pasaj të The Voice, të Coach, pasi kush nuk të ndajtë shpirti nga këto, nga talent show-t. E di kështë me bukra, që unë nuk jam i fanë se shumë e madhe talent show-t. Ashtu, a? Mua dhe të ethet e Supreme të smërma më kanë detyruar babi që të shkoj, sepse nga që më shifte gjithë kohë duke kënduar në shpi, dhe thështë ti duhet shkosh pa tjetër, për që dhëmë pse argjën zërin kohë duke kënduar këtu në shpi, kësë shkolla, këndu atje. Por, unë si natyrë nuk jam nga këto njerëzit që duat të jem në qëndër të përmëndjes, po, duat të më digjosh, do më thënë duat të më digjohet zëri, duat të më shifet puna, po nuk duat që të shifet pikërisht e jam unë, Kamela, kjo vajza, nuk duat të jem shumë protagoniste, po, arsirë se rruga që kam zjedhur, është shumë protagoniste. Por, mundohem që të gjeja të mesme në artë për të gjithë, të më thënë, kuptojnë që të bëjë një qikë shtu, një qikë ashtu, po gjithmonë pa dalë nga vetja ime. Po, ty nuk të pëlqejnë këto kompeticionet për ty, për vetën tënde, apo dhe për të tjerët? Nuk më pëlqejnë për vetën time, sigurisht, shiko, për të marrë pjesë të kompeticion, duhet që ta shtrosh shumë rrugën mbrapa pastaj. Sepse kompeticionin mbaroj, është 3 muaj në transmetim, dhe ti mund të bësh si çdo meteor tjetër që ka dalë dhe ka ikur. Që të qëndrosh në treg, duhet që të punosh fort. Dhe që të punosh fort, jo të gjithë e kanë atë mundësi, ose jo të gjithë vejve për të me mundësi, është pak me fatë, është pak me punë, është pak me talent, janë të gjitha gjërat brënda. Me gjitha të me ndojsh për ty është e një augur shumë i mbarë, sepse ti qëndrosh dhe pëstaj në televizion. Sepse unë kryova njofjet e mija se fillim. Filova të punoja në për lokale. Ftesat e para që mua me erdhen, praktikisht nuk ishen nga televizionit. Si si gjithë të donit. Por erdhen nga lokalet. Dhe unë fillova që të lua në për lokalet e live-it në për Tiran. Edhe kështu nga dalë, fillova që... Të katapultoja. Të katapultoja që të një fja njërës që punonin në televizion. Fillova të isha si eftuar në top channel. Dhe pastaj nga dalë, panë që puna ime. Shiko, me që jemi të këto talent show, me ndonë, si pas me dimit, kush është talent show më i mirë që është bërë ndo njerë në Shqipëri, që ka furnizuar pa fund tregun me artistë të mirë? Unë ndoj Ethet, personalisht. Shiko, duke qënë që Ethet ishin të parat që bëheshin në Shqipëri, Ethet absolutisht janë ato që mbajan më në të më shumë nga të gjithë. Kjo është e drejtë? Absolutisht më shumë nga të gjithë, unë dhe sot e kësa ditë kam njërës i më thënë, ua, sa gjinam ka ardhë kur ti e skualifikuar, gjë që unë nuk e mbajan në shumë vite. Asë mbajan më fare. Absolutisht. 2004 më duke, 2003, diçka e tjilë. Kanë kaluar, po, 16-17 vjetë. Voice, X Factor, Jenny Vogel. Unë jam shumë fan se Voice-it.
Po, edhe so, jo vetëm sepse kam punuar unë atje brenda, po nga të gjitha këto, nga gjithë talent show që bëhen sot, vësi është si më seriozi, po themi. Nuk është në kërkim, do më thënë sigurisht që është në kërkim të ati rockstarit, të popstarit që do bëti famshëm, që do shesi e të tjera, po në qendër ka zërin, nuk ka, po themi, historina, po personajin. Po, si që ka një talent show të tjerë. Gjë që është pak më serioze, përsa i përket, po themi, vlerave artistike, se sigurisht për të bërë televizion sot nuk të duhet fare, nuk të duhet fare vlerave artistike, shu që... Në herë, nga një herë. Është e madhe. Të ndalemi pak të festivali, është kompeticioni i fundit, zgjodhet e vije me dy look, le të themi, dy pamje të ndryshme, njëra me tjetrën. Në fakt i ke shumë stil, gjithmonë e ke pasur, po kësaj radhe ishe në bashkëpunim, pra nuk është se u kurove vetë. Se nuk mora vet me sa të drejtën. Nuk mora me asnjë milimetër. Për kurës time nuk jam marr vet. Mendova që kisha shumë vite pa shkuar në festival. Kisha shumë vite që nuk prezantoja një këngën time. Dhe në qovë se unë do rritë dilja në festival me kostumin tim të zi klasik edhe me flokët e mjetë të lëpira mbrapa kokës, sigurisht që do ishte shumë bukur, do ishte një prezentim përsemi relativisht i mirë, po nuk do ishte ajo gjaj që do mbaje mëndë, sëpse sigurisht të gjithë e din që unë këndoj në disë, do që unë këndoj mirë, dhe nuk mendoj që dikush ngelli vetëm ke pjesa o bësa mirë këndon kjo, ta shi falim dirës shumë. Ne e dim të gjë, por... Unë vija me një... Do me thënë, kisha një përgjegjësi si dyfish, sepse vija përveç se si këngëtare edhe si autore. Po, kanë autore dhe që këtë vitë. Dhe gja përgjegjësia ishte shumë e madhe, në qovë se unë do t'i futesha edhe pjesës që do bëja grimin vetë, veshit vetë, dhe do nga trojesha shumë. Kështu që mendova më mirë që të kontaktoja Ersin Gjelën dhe falenderoj pa fundë se ka bërë një punë të palodhë që më ka qëndruar para mbrapa. Dhe në fund të ditës rezultoj që ishte një bashkëpunim shumë frytëzënës. I shkonte shumë këngës, Ersi është artiste në të vetën, edhe unë saja të regoha këngë, ne gjetëm pikat e përbashta. Cilin lukë shiove më shumë, mua më përqo shumë i natës parë. Që është kjo që përshikojmë tani në të momentë. Po edhe kostumi ishte gëgja interesant me pjesën e parë lukeve, por nuk e di pse, ndoshta edhe përshka këtë këngës. E parë përnë saja nuk ishte paruke, ishin flokët e mi. Po pra, tani kam një përgjë. Jo këtu. Edhe atje, edhe atje. Edhe atje, o, vërdet. Si ka mundësi, se kam bërë një batut në fillim, kur u dha kënga jote, që s'ka më karfica në treg. I ka marrë gjitha kamela. I ka marrë të gjitha kamela Islama. Vëdhën si, shpresoj që aty të mos ketë metal detektor një herë të palati kongreseve, se zorë si do ishe futur. Edhe unë kështu tash atë ndrejnë, se i ka mësi që këta tjërët kanë vën kapse në kokë. Po një sekund, një realisht si... Po më duke si paruke, vërtet. Nuk të bezdiste? Se shumë luk interesant, shumë të qartë. Nuk e ndjeva fare me sëndë të drejten. Ishte... Ma të regotin pra paske në lodhë dhe... U lodha, jam lodhur për body painting unë e natës së parë. Sepse ideja është shumë e bukur, vetëm se më janë dashur 6 orë në grim për të realizuar gjithë këto dhe nuk mendoj që në një konkurim një njëri duhet të bëjë një gjithë të tjilë. Kërë ke zërin të mërëshme këto detajet e tjera. Kërë ke zërin, normalisht të mërëshme këto detajet e tjera. Nuk e frikë nga mikrofoni. Një serbes të karma jotë të ti, para ja lejo betës këtë mërëshme këtë gjithë. Pra ndaj, në momentin, ne sigurisht nuk e dinim kalonim finale apo jo. Por në momentin që kaluam, unë mora veç që kaluam në finale, mora Ersin telefon dhe i thash di gjo. Unë nuk e bidet body painting, ne do bëjmë, ne tani do bëjmë kostumi. Dhe të vërtet. Po, sepse ishte është një gjë shumë e bukur, po me eset e konkurimit, me atë padurimi si do dalë, sa bukur do dalë, ishte pak e lodhshme, 6 orë janë shumë. Ti ke thënë që doje, më falem ta, doje që body painting ta bëje live gjatë kohës ishte performanca, pse nuk e bëre, ishte e vështirë, nuk do bëheshe do të gjitha, dhe më thonë të rego pak. E parë për nësë është pak e vështirë, se do më të ishte gjithë vëmëndin e këndimit, do më në imaginoja, pavarësisht se unë kur këndoj hap kratë, po bëjë lëvizje shumë minimalje, kurse në momentin që unë do mërja dëllja vetën më mërë të gjithë për qëndrimin e këngës.
kur e folëm me Ersin këtë gjë, Ersi t'i erdhi ideja tjetër e body paintingut që do e bënim. Do me thonë, sigurisht nuk do e bënim live, po do e bënim paraprakisht. Paraprakisht. Para se të dilim. E kënaqur me rezultatin e festivalit? Më ndoshta ishte një nga këngët më të veçanta. Shumë e kënaqur me rezultatin e festivalit, sepse ti ishe shumë rehat, dua ta them edhe këtë. Më lejo të ta them, sepse ishe e ke shijuar po fund. Jam kënaqur këtë sa do e thoja, jam kënaqur që nuk e shpjegoj dot dhe madje. Edhe është ndjerë kjo. Sapo kanë dalë nga skena i kam thënë motrës time jeton njeriu i shkë 33 vjet për të shijuar 4 minuta. Skena vetëm sa gjinave. Kjo ishte super e bukur. Për gjithë ata që nuk e din, Kamela është shumë karagjoze, domethënë ka shumë tatuazhe. Jo, ç'ne, nuk duket fare. Hiç fare, në fakt nuk duket. Po vërtet e shijova, nuk unë kam shijuar shumë. Në fund të ditës nuk më intereson fare rezultati se muzika është Muzika është me shije, jo të nuk mund të pretendoj që ajo që më pëlqen mua do i pëlqej të gjithëve. Unë mendoj që kënga ime e kriju misionin, feedbacku ka qenë shumë mirë. Njerëzit më kanë mbushur me super dashuri. Dhe duke qenë që unë kisha shumë kohë që nuk prodhoja diçka time, edhe kisha një çik me frikë me thënë drejtë se duke qenë që nuk kisha shumë kohë pa nxjerrë asnjë gjë time, dhe koha ka ndryshuar, muzika ka ndryshuar, kështu që unë kisha gati 8 vjet pa nxjerrë asnjë gjë time. Pse ka shumë? Çfarë ka penguar? Nuk më ka pëlqyer. Nuk më pëlqeu se si e gjeta vete, se si, do të thënë, përfundova duke bërë muzikë për, jo për veten time. Dhe nuk më pëlqen kjo gjë, më pëlqen më shumë që të bëj muzikë për veten time. Do të thënë, nëse do bëja muzikën komerciale, do e kisha bërë kur isha 20 vjeç, jo. Jo tani. Jo tani, po, tani dua të bëj diçka që të ndjehem unë rehat me veten time dhe të ndjehen rehat edhe ata, po themi, 20, 30, 400, 500, 600, 1000, 20000, ku dëgjon, njerëz që më ndjekin. Por, unë që jam duke bërë, unë jam duke punuar për albumin. Po, e di që e duke punuar dhe duke punuar vetë, yes. Duke bërë vetë muzikën. Por, e funksionojnë albumet. Sot në këtë treg, tani, po të bëj një pyetje kështu. Funksionon për prezantimin, sigurisht funksionon. Por, do të thënë, se në qoftë se futesh në YouTube, unë kam më shumë covera se sa këngë të mia, kështu që sigurisht funksionon albumi. Dhe sigurisht do filloj të funksionon albumi, akoma më shumë në Shqipëri, sepse pavarësisht, do të thënë, jemi në një moment pak të rëmujshëm të muzikës, po gjërat po ndryshojnë. Dhe sigurisht që ti duhet të kesh vullën tënde kudo që shkon edhe prezanton veten. Mm-hmm. Ke menduar të bësh muzikë jashtë? Se ti je shumë e veçantë. E kam menduar, po është pak e vështirë. Është e vështirë, ëh? E kam menduar, domethënë kam kontaktuar, nuk unë jam gjithkohës në kontakt edhe luaj shumë shpesh me muzikantët tuaj. Kam bërë masterklase pafund, por problemi është që është e vështirë, se mendoja, do me thënë, kur është e vështirë në Shqipëri. Imaginoj e jashtë. Pak jashtë. Pako më pare, bëtë një këshur, një tribut për Amy Winehouse. Më të rëgë pak, qëfar ishte? Ishte, tributi Amy Winehouse, është hera dy që e bëjmë bërnda pak viteve. Edhe ka qenë ishte organizuar nga, a mund të them, nga një venue. Pa po? Tunnel Music Venue, që është hapë, ka pak kohë që është hapur. Qunat menduan që të bënin, do me në atje funksionon zakonisht, bëjnë tribute të artistave të ndryshëm, po më shumë artistave underground, jo shumë artistave komerciale. Komerciale, po. Edhe erdi rada edhe Amy Winehouse-it, ishte në All-in Band që luanin, do me dhe në shëqëron një gjithë në këngëtare, dhe si këngëtare isha unë, Marcela Qibukaj, Josefina Simoni dhe Nilsa Hysi. Ka qenë një natë e mrekullueshme, njerëzit kanë qenë kështu një zëri të gjithë duke kënduar me ne. Këngët e. Është, nuk e di, unë jam emocionuar, jam kënaq, nuk ta shpjegoj. Do sigurisht mbrapa me e luante burri im që atje isha dhe akome, kënaqër, kështu që ata një. Apo ta, si më faj, të lutë. Pa pa tje, paske pak në emocion. Po si kjo tesa, ta një nga të regon, qik, do kemi në i martesa, po jo. Zdo. Jo. Semi, një sekondë të mund të ndjej. Ato lekët mund të kishim bërë, ato mund të bëjmë vullstime shumë mirë, kështu që kush i kujt i ka lindur në zemër që të na bëjë një dhuratë martese, ju lutem please ta bëj. Po, pranim bileta avioni. Po. Edhe rezervime. Hoteli është mira. Diku nga Bali do ishte keq. Jo, po, goxha, u thoni se mora në fakt disa nga këto fotografitë në Instagram, jeni shumë çift i lezetshëm. Mundohemi, domethënë, për aq kohë sa na le puna. Ja, sa serioz këtu. Unë nuk e kishim parë ndonjëherë kaq serioz domethënë. Ne jemi të dasëm. Okej. Themi sa e jevu.
U thoni goxha, si është kjo bashketeza? U bën goxha vite tani. Më tregu pak si jeti si nuse kur shkon te shtëpia truani i Itali. Nuk asnjëri nga ne nuk është as nuse as dhënë tipik i Italisë apo Shqipërisë. Po secili nga ne është ngranuar kaq normalisht edhe kaq thjesht, kaq pa probleme, domethënë është ngranuar në familjen e njëri tjetrit, sa më duket shumë sikur kemi gjithë jetën që e njohim njëri tjetrin edhe familjet respektive. Ne si vjet madje kemi festuar të gjithë bashkë, sepse familja e truanit erdhi në Shqipëri për të festuar vitin e ri. Kështu që kemi qenë një familje shumë e madhe, të gjithë duke më dëgjuar mua që këndoj. Ti këtë radhë nuk ishe në punë, se zakonisht ndodhi. Unë isha në punë, pra, unë isha në punë edhe të gjithë. Erdhën tek vendi punës. Gjithë erdhën te unë. Po, unë këndoja vetëm në disa vend. Këndoja vetëm në një vend të caktuar, domethënë që ishte pjesa darkës edhe pastaj kisha lënë pushim pjesën tjetër, kështu që unë mendova që ta shijoja bashkë me ta. Sem të drejtën, ishin 16 vjet që unë nuk bëja vitin e ri as me prindët e mi, kështu që ishte një lloj evenimenti interesant. Po si e njohur me Trumanin? Si e njohur? Nëpërmjet shokësh të përbashkët, kjo ishte historia kështu. Okej. Sa mund edhe të tregoj pas se kemi pasur edhe pas skena të vogla ato tipet, jo Truman duhet të riprekte një foto timen për kampanjën e për një gjë, ëh. Një gjëje që ai punonte aso kohë. Dhe pastaj ai u dashuroi shumë dashuri atë. Sipas au. Sipas. Është shumë e bukur. A ti çfarë bën për shtypje? Të gjithë këto se folin për kompeticione, folin për festivalin e tjerë e tjerë. Tani, unë nuk e di se sa e vërtetë është, po kam përshtypjen është e vërtetë që ti nuk e marr pjesë asnjëherë në këngën magjike. Po. Asnjëherë. Nuk kam marr pjesë asnjëherë. Po si ka mundi? Do të thonë, okay, nuk është çudi e madhe, nuk është fatkeqësi natyrore, sigurisht, por gjithsesi do më thërë për të po thashur, po gjithë si nuk ka problem. Jo, nuk e kam menduar me sënë të drejten, duke qënë që deri para pak kosh, kënë nga magjike ka qënë playback, nuk më duke i shumë e drejt ndaj vetës që t'ja bëja. Këtë tani që dhe kënë nga magjike ka ndryshuar. Mund të marrë. Why not, do e mendoj. Kënë nga magjike është pak më komerciale, pak, po gjithë si, do më thënë, mendoj që ka hapsi për të gjithë, për të gjithë arrumat, kështu që është shumë e vërtetë. Pse jo, nuk është. Stasi më kur marrëve të tua me kolegët. Unë mendoj që ti je nga njerëzit më paqësor. Ke shoqë për atë argësa të imi do flasim fund fare. Kudo modela e mua? Ç'ka mua? Ajo është edhe e vogël në fakt. Po pra, nga shoqet më dhjetra të Kamelës. Kam shkëputur disa fotografi. Në fakt edhe do kisha qejf të mi komentoje pak. Ndoshta edhe me nga një fjali. Ndoshta jo të gjitha, për shembull ja tani që po kujtohem Eugen Bushpet, por nuk e kam vendosur, po mund të ma, mund ta komentoj. E nisi me Eugenin, ndërkohë që bën gati dhe foto. E nisi me Eugenin, na thuaj. Të ka pëlqyer pjesëmarrja e tij në Eurovision? Absolutisht shumë, unë kam qenë super fan e Gentit. Unë kam qenë gjithmonë fan e Gentit. Domethënë sa herë. I mirë është dreqi. Sa herë kam dëgjuar. Si keni duhet? Ne të dy, po ne të dy kemi kënduar kaq shumë bashkë sa mendoj. Genti më ka bërë disa këngë mua vetë, domethënë Genti më ka i ka kompozuar për mua. Kështu që mendoj që bashkëpunimi jon nuk është se është ndalur vetëm ke coverat e live-eve që neve kemi bërë, domethënë ka vazhduar më tej. Sigurisht ne nuk e kemi akoma marrë një bashkëpunim tonin me një këngë origjinale tonë, po themi, po. Ja, dhe ky albumi për shembull mund ta mendosh. Ja, jemi, ky albumi është pak larg stilit të Gentit, por po, pse jo. E kuptoj. Sepse un vendosa që të profilizohem pak. Domethënë kam kaluar pak më shumë këtej nga pjesa e funkit, e soulit. Se jemi bërë të gjithë një lloj në Shqipëri. E kuptoj. Nuk mund të këndojmë të gjithë të njëjtat këngë, nuk mund të sikundër nuk kemi të njëjtat karaktere, sikundër nuk kemi të njëjtat zëra, kështu që pse jo të kemi larmishmëri muzike, edhe muzike. Ama ti e di që kur këndon ti e dim që ky është zëri Kamelës dhe besoj se e ndjen edhe vetë që ke një lloj veçantie. Qoftë në ngjyrë vokale, qoftë edhe në muzikën që ti do të bësh. Unë sigurisht, po nuk e kam vetëm unë, mendoj që çdo këngëtar ka veçantitë e vet. Patjetër. Kështu që sigurisht unë kam një lloj gërvishtje zëri, një lloj kadifeje, siç e themi ne në muzikë. Po siç kam unë këto, Orgesa ka të tjera, Marcela ka të tjera, Genti ka të tjera, edhe gjithë këngëtarët e vet kanë specifikat e tyre. Kështu që po sigurisht më vjen mirë që kur dëgjojnë zërin tim arrihet të dallohet zëri im, por ja, Radoli. Ja, Orgesa. Okej. Okay. Më fal pak për mistin me këtë vajzën. Sa vite u bë? A ne tuaj kam humbur numërimin, me thënë të drejtë. Po një 100 e kam unë. Unë Orgesa më njoftë ethet. E di që ja. Ne jemi dy shoqet e etheve.
Sa vite, o zot. Me thënë të drejtën, ne të dyja kemi kështu një dashuri shumë të madhe për njëra tjetrën, e respektojmë shumë njëra tjetrën, ja themi njëra tjetrës të gjitha gjërat e mundshme në sy. Na jerë unë jam pak më e vrarë se Orgesa, edhe pse s'duket. Mua më duket ajo sikur është pak. Duke e njohur. Jo. Orgesa është më e ëmbël, domethënë gjërat nuk ti përplas në fytyrë na jerë siç ti përplas unë. Domethënë në varësi të situatave, se ne jemi që të dyja kështu siç thon italianët, paqime në gjuhë. Domethënë nuk është se lëm diçka që të na i ke pa u komentuar. Shkojmë të këtjetra foto. Ja, tani. Ja, jam, kam Marcelin e Nedën. Ja, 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 super gota. Unë du fort që të dyja, kam punu fort, po. Kam punu dhe fort. Po, se jo. Janë artiste shumë të mira, janë interpretuese shumë të mira, o, Dada Gensve. Është unë është super artist. Jo pa qëllim edhe unë ti zgjodha se unë kam qenë unë jam lumturuar shumë kur kam punuar kur më kanë thënë që do punoja me Gencin për Voice. Unë kam qenë asistent i Gencit. Për Voice of Albania kur ka qenë 4 apo 5 apo 56, nuk e mbaj më shumë tani. Kam qenë asistent i Gencit dhe kam mësuar shumë. Dhe më ka bërë që të ndjehem shumë rehat, domethënë. E di. Ronën gjithashtu kisha zgjedhur sepse e di që është një mikesh e autor shumë e mirë. Ja ku e kemi. Edhe vërtet një artiste me atë madhe do thoja dhe për Ronën. Deri tani është vetëm ja që të paktën në Eurovision, meqense Eurovisioni është kthyer kaq shumë në qëllim në vetvete të shumë këngëtarëve. Po themi që deri tani është vetëm ja që ka profesor Denci në Shqipëri. Rona ka qenë mrekullueshme. Unë madje konkuroja të njëjtin vit kur Rona ka fituar, kemi qenë në festival. Keni qenë në festival, po? Po. Madje kemi konkuruar shumë. Kështu. E mirë shumë artiste. Po, është artiste shumë e mirë dhe mbi të gjitha është një njeri super pozitiv që është shumë e vështirë që gjë është. Çfarë ndjeve këtë vit në festival? Megjithëse më the që kishe shumë kohë që nuk merrje pjesë në kompeticione. Kishte tension të jashtëzakonshëm, kishte bon sens ndërmjet artistëve. E dua këtë përgjigjen shumë të sinqertë ashtu siç je ti. Apo ishte secili në punë e vet dhe nuk u përplaset dhe u përballet me njëri tjetrin? Në fund të ditës. Ne kemi disa orare të caktuara dhe kur vjen që nuk takojmë me njëri tjetrin. Kështu që gjithë pjesën e parë të dhjetorit unë nuk kam takuar asnjë nga. Jo, po them gjatë kohës ishte. Te pjesa festivalit është në varësi si ndjev, si zgjohesh, kush është atje, kush është atje, sa ngrotër sala, po si do e bëgrimin, po ku do ri unë me këtë gjashtë të orëshin. E të gjitha, dhe më në keshim halë atje për të mendur. Kush është të dëli koha të mendoje dhe të... Unë të sashu u knaqa pa fund dhe kishte shumë këngë që më pëlqyen në festival. Kush pëlqyo, më shumë? Më shumë. Përveç këngës tonë, dani, sigurisht. Përveç vetësime që unë isha e mrekullueshme. Patjetër. Më kam pëlqyer shumë kënga Wendy Mancakut, shumë. E bukur. Po, pas fut në finale, në fakt, dëgjuna. Është pak rëndësi ka u fut në finale, s'u fut në finale, atë jam. Të thash edhe herë, muzika është shumë e shije, kështu që nuk ka lidhje. Ti s'ke dalë ndonjëherë në piano në skenë? Se unë emocionohem, unë nuk kam asnjë lloj emocioni kur këndoj, nuk kam asnjë emocion. Domethënë nuk është se më përbën shumë problem të këndoj, sa emocionohem kur ulem që të bie pianos. Do të thënë, mund të ulesha në fakt edhe ta bëja vetë këngën në piano, se duke qënë që e kam studiua vetë, po i binte që duhet të riorganizoja të gjithë, nëse body painting do binte, festivali do binte, fustani do binte, pjesa e mbrapë me kostumit do binte. Jo, ka bërë shumë mirë, ka qenë performansë që i qyër, nuk mund të i qa... I bje dhe piano, së prandaj, po e mendoja që pse mund të kesh shusit... Mund ka përqyër lahtar, performansa e natës parë, realisht, ajo body painting, performansa... Ti vetë këshjove? Unë kam shijuar natën finale, më di kam kënduar më mirë. Ne s'kem kuptuar gjë. Ne s'pare, dhe gjëmet keshëm live, hajde, s'ka gjë. Ne kemi për komplimenta pa fund. Ne, këshu. Njëri nga shpia tjetëra, sa. Jo, po flasë për të kënduarën. Më ka pëlqyer më shumë nata e tretë. Për të shijuar skenë, se natën e tretë kam qenë më shumë e përqëndruar që të këndoja, që të asidja, sa më stakë, kurse natën e parë e kisha më shumë mëndin që të shijoja. Edhe i kisha më shumë mëndin që të bëja boza. Performance. Edhe se si të shijë, se vetën a që bukur në skenë.
Ishte në fakt duhe. Ashtu duhe. Ja, do më dhe për të shijuar, kam shijuar natën e parë, për të kënduar më sakt dhe për të kënduar më mirë dhe për emocion, ka qenë më bukur natën e tretë. Natën e tretë, oke, kemi ko për një të pytë të fundit. Unë nuk kam... Asgjëske, asgjë merak. Nuk kam, dhe të nëtjesht duaj që kamelat mos më mungoj shumë gjatë. A të aboj një pyetje? Unë jam... Ti zbuloj një sekret të vogël. Jam duke punuar mbi video në Mëngjyros. Që që shumë shumë... Të dalje me video. Më të lutëm të në bashkë me... Më së përthuaj, se fotoja që kështë e bërë të Gjus Zhabjaku, që është njësh, ajo e jepte realisht ato ngjyrat e të gjithë performancës tënde. Nuk po pranoncoham. Okej. Po pranoncoham fare se. Po pse solle me video? A nuk më të mjaftoi performanca e festivalit, mund bëj një video tjetër për shkak. Jo, shumë e bukur. Jo. Jo. Jam dakord. Jo. Jam dakord. Jam për lekët. Jam duke punuar po gjërat vogla. Videot e mia do merr Trumani, kështu që e kam në shtëpi brenda. E ka kështu paketë, e ka si. E paguaj në natyrë. Si su bëm? Si su martuam me kudi unë, ne kemi kështu televizionin si martuam me noi. Nëse. Mos vë. Asnjë montazh. Po çon si ka kjo? Jo, sugjeroj një drejtor televizioni, pra më pak. Sugjeroja të keqen se unë... Se drejtë të reshë. Jo, për unë jam martuar, kjo është beqaresh. Kjo është beqaresh, unë jam në regull, unë kam martuar për mabit të tim. Do një këshu frishtë të shkita, po jo? Jo, oke. Me hasë dasë mas mjë asë gjërë. Qiko, falinderit shumë që ishe sa të program, knaqem shumë. Falinderit shumë, knaqem shumë. Dhe komplimentat e mija sepse jenë një ndër artistet që e meriton me të vërtetat të fjallin artistet. Gjo, kur t'kesh video, mund të vimre të gjërën një në backstage? Dhe donim shumë, një 5 minuta dhe t'asilim Danielin me shumë knajsi. Se mi shko pikdo dhe ti. Dhe pas taj për gjdo projekt të ri, studia jonë është e hapër dhe me shumë e për artin dhe për muzikën që ti bënë realisht. E ndërruar kolege? Dhe t'am bëhë, edhe javën. Edhe javën, edhe javën, komplet. Dhe kam edhe ma artë, ku kam më mirë. Absolutisht, nuk kam më mirë me thënë të drejten. Shqemi të anën, fundjavë të mbarë që të gjithë. Ciao, ciao.